Ndërtimet në Tiranë kanë arritur nivel rekord për periudhën janar-qershor-2022. Sipas të dhënave të Instat, gjatë kësaj periudhe, është dhënë një sipërfaqe prej gati 1.2 milion metra katror, me një rritje prej 45% në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas urbanistit Gent Kaprata, plani rregullues i Bashkisë Tiranë është një model i gabuar, pasi kjo e fundit ka bërë një plan vetëm për godinat dhe jo popullsinë. Bashkia Tiranë nuk ka bërë një plan për qytetarët, për banorët, ka bërë një plan për godinat. Kjo është mënyra më e gabuar, ose më e keqe e të bërit të lejuarit të zhvillimit, ose e kontrollit të zhvillimit ndërrimor që quhet teknikisht. Çdo sektor të zhvillimit të Shqipërisë është implikuar modeli territorial shumë i gabuar, gati kriminal që po ndërtohet në Shqipëri prej të paktën një dekade. Sipas ekspertit, ky model po ndiqet të paktën prej një dekade. Sa kaq sipas dhënave të Instat, sipërfaqja e dhënë për leje ndërtimi i korrespondon një vlere prej 42 miliard lek, apo rreth 350 milion euro, dhe lejet e dhëna vetëm në kryeqytet zën 70% të tyre.